ιστορικών υποθέσεων. Ministri i Jashtëmi i Greqisë, Georgos Gerapetritis, ka komentuar për mediat greke vizitën e kreut të qeverisë shqiptare Edi Rama më 12 maj në Athinë. Në një intervistë për Radion Sky, kreu i diplomacisë greke ka deklaruar se vizita e kryeministrit shqiptar nuk do të pengohet nga Ministria e Jashtme dhe se autoritetet do t'i garantojnë sigurinë përfaqësuesve të shtetit shqiptar. Gerapetritis tha se mes dy vendeve mbetet pezull Burgosja e Fredi Belerit, e cila tashmë është një çështje evropiane. Nga ana tjetër, ministri grek, ashtu si kryeministri Kyriakos Mitsotakis, e ka cilësuar vizitën e kryeministrit Rama si të parakoshme. Të mërkurën, kryeministri grek deklaroi se nuk e priste Edi Ramën, por as nuk e ndalonte vizitën e tij në Athinë. Mediat greke kanë raportuar gjatë ditëve të fundit se takimi Edi Ramës në Athinë ka pengesa për të zhvilluar për shkak të mungesës së sallës. Po, si pas mediave greke, drejtuesit e ambienteve ku edhe është kërkuar leja e kanë anulluar atë në minutat e fundit pas komunikimeve që kanë pasur me zyrtarët grekë.